Skavica ka nisur zyrtarisht punën në teren për përgatitjen e projektit të hidrocentralit të katërt në Kaskadën e Drinit. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku u shoqërua nga ambasadori amerikan Yuri Kim në inspektimin e zonës ku do të ndërtohet vepra ambicioze. Mbi 50 inxhinierët angazhuar në projekt në këtë fazë kanë nisur studimin gjeologjik të zonës për të caktuar vendodhjen e digës dhe elementet e tjerë, ndërsa i gjithë projekti ka hyrë në fazën e financimit dhe gërmimi i parë pritet të nisë pas 18 muajsh. Për ministren Balluku, nisur edhe nga situata aktuale energjetike në Europë, realizimi hidrocentralit të projektuar prej dekadash merë një rëndësi edhe më të madhe për sigurin energjetike të vendit. Shikojmë që në tregjet ndërkombëtare energjia po shitet me diferencë shumë të madhe nga ajo që shitej para një viti, duke krijuar kështu probleme dhe mungesa të mëdha dhe duke e bërë çmimin të kapi limite të pa parashikueshme deri në sot. Ndaj, siguria energjetike është thelbi i këtij projekti të rëndësishëm. Shqipëria prej kohësh po mundohet që të rrisë kapacitetet e prodhimit vendas, duke krijuar kështu një mundësi më të madhe të mbulimit të nevojave të tregut dhe duke e kthyer Shqipërinë në një vend eksportues të energjisë rinovueshme dhe jo në një vend importues me çmime të mëdha të cilat krijojnë probleme shumë të rëndësishme financiare në buxhetin e shtetit. Ambasadori amerikan Yuri Kim u shpreh se ky bashkëpunim me gigantin amerikan Bechtel shënon hapin e radhës në marrëdhëniet e biznesit mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Sikur se jeni me dini, kur unë bërrita në Shqipëri, unë e bra shumë të qartë që kemi tri prioritete: demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin. Dhe madje vetëm brënë kemi festuar 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënies diplomatike mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë. Sikur se jeni në dieni, ne kemi bërë përparim. Për sa i përket për shembull mbrojtjes, ju jeni në dieni që Shqipëria pati mundësi të mikpriste një nga stërvitjet më të mëdha ushtarake të Ballkanit. Gjithashtu jeni në dieni në frontin e demokracisë, ne kemi për përparim, siç është për shembull gjithë mbështetja për reformën në drejtësi dhe për sa i përket biznesit, ne do të vazhdojmë të ecim përpara pavarësisht çdo pengese. Krahas prodhimit nga hidrocentrali, Skavica do të përmirësoj menaxhimin e të gjitha heceve në Kaskad, ndërsa si pas ministres Balluku, investimi shoqërues në infrastruktur dhe në komunitet do t'i jap një mundësi më të madhe për zhvillim zonës së Kuksit dhe Dibrës.